Përshëndetje, sipas kërkesës po të informojmë një përmbledhje të tërëjave më të rëndësishme deri tani. Çmimi i naftës ka pësuar sërish ulje këtë mëngjes, kurse benzina ka shënuar rritje. Nga një vëzhgim në pikat e karburantit, vërehet se nafta sot shitet me 231 lek për litër, duke rënë me 6 lek të tjera, kurse benzina ka pësuar një rritje të lehtë, ajo rritet me 1 lek, duke u shitur në treg me 212 lek litri. Megjithatë, Bordi i Transparencës ende nuk ka publikuar çmimet e reja zyrtarisht. Në përditësimin e fundit të bërë me 29 mars, çmimet e naftës edhe gazit janë ulur lehtë. Një litër naft u tregtua për 237 lek nga 245 lek që ishte më parë, për benzinën çmimi u la 211 lek për litër nga 218. Në përditësimin e fundit, rritje shënoi edhe gazi, një litër i të cilit u la 116 lek nga 110 lek. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka publikuar detaje të reja lidhur me arrestimin e ish deputetit akuzuar për korrupsion për inceneratorët Alçi Blako. Sipas SPAK, vendimi nga gjykata e posaçme për masën e sigurisë arrest me burg është dhënë rreth orës 15:30 minuta të datës 31 mars 2022. Ndërkohë, vendimi i gjykatës për caktimin e masës së sigurimit ndaj shtetasit Alçi Blako i është dhënë për ekzekutim strukturave të policisë së shtetit me një pas vendimit konkretisht në orën 15:45 minuta. Detaje ekskluzive janë mësuar nga ABC për arrestimin e të shumë kërkuarit Nureddin Dumani. Burime nga grupi hetimor bëjnë të ditur për ABC se më njëherë pas përplasjes me armë të ndodhur në papërt Elbasanit, pas ditën e 29 marsit, janë vënë në përgjim 10 persona të dyshuar. Pikërisht këto përgjime kanë bërë që policia të bie në gjurmët e Nureddin Dumanit, i cili pasi mbeti i plagosur në Elbasan, u nis për në Fier ku dhe kishte strofullën e fshehjes nga drejtësia. Vranësirat e shpeshta vazhdojnë të jenë prezente në vendin tonë, duke gjeneruar rreshje shiu në të gjithë territorin. Sipas MetoAlp, rreshtet do të jenë me intensitet të ulët dhe mesatar, ku më të dukshme do të jenë orët e pasdites dhe mbrëmjes. Pritet që rreshtet më të fokusuara të jenë në zonat veriperëndimore dhe veriore të Shqipërisë. Temperaturat e ajrit do të ulen në mëngjes dhe ndjeshëm në mesditë, duke luhatur vlerat ditore nga 5 gradë Celsius deri në 17 gradë Celsius. Era do të fryjë mesatare dhe fort me shpejtësi 60 km në orë nga drejtimi jugor-jug perëndimor, duke krijuar në brigje detare dallgëzim 5 deri në 6 ball. Kaq për momentin, ne do të përditësojmë çdo të re dhe do të të komunikojmë sa herë që ti e kërkon. Faleminderit që ndiqni ABC. Për lajme më të hollësishme dhe detaje të reja, vazhdo lexo abcnews.com.